Do të flasim tani në studio të ndëruar shikues me infektologun Sali Ahmeti. Zotëri Ahmeti, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se u gjejmë. E di që keni pas shumë punë, jo këtyre javë, as këtyre muajve, këtyre viteve fatkeqësisht, për shkak se Kosova, sikurse e gjithë bota, është përballë me pandeminë COVID, e që po vazhdon kjo situatë. Sa jeni të lodhur, doktore, dhe apo mund t'ja delni dhe në fakt në çfarë situatë aktuale është Kosova? Po, në raport me mujtë e kalum, ne jemi në një situatë mjaftë qetë, dhe edhe puna jo në raport me punën e mujve para prak është një punë shumë ma e letë dhe tash për tash për ja dalim mirë, realisht në raport me gushtin, shtatorin, tash të një kemi një punë shumë ma të letë, saj përket Covidit dhe krasa saj Covidit kemi fillu të miren pak edhe me këtë përditshmërinë infektologjike, me qenë se në ka kryu një hapsirë, dhe fatëbarsisht ne kemi një situatë qetë në raport me Covidin. Numri rasteve të spitalizume është shumë i ullët, pra ndër matë ullët në region, do shta edhe në Evropë kështu, dhe ata raste që i kemi, si do qoftë edhe ato nuk jo në raste shumë të randa, për i përkujdesim dhe tash për tash për ja dalim mjaftë mirë. Urojmë që kjo gjithve të na vazhdojnë, të jetë situatë sa ma e qetë dhe të vazhdojnë kështu sa ma gjatë. Sigurisht, urojmë edhe ne, sepse kjo është mirën e shëndetit të gjithë qytetarëve të Kosovës, por do të flasim sot dhe më nga dalë që në mënyrë që shikuesve t'ju shpjegojnë sa më mirë situatën aktuale, sidomos tani kur po përflitet edhe ky variant i ri Omikron, do ndalimi ndoshta pak më tepër edhe te ky variant, sepse koronavirusi ka bërë mutacione të varianteve të ndryshme, por çka në fakt dihet deri tani për variantin Omikron, doktor? Po, veç ditëve apo jave të fundit, ne kemi në qarkullim një variant 3 të SARS-CoV-2-shit, i cili tashma është një minuë si varianti Omikron, i cili variant nga Organizata Botërore e Shëndetësisë është logaritë dhe por logaritët si variant mjaftë shqetsus për mundësit e evoluimit të ti në raport me ndryshimet të cilët ka pësue. Është në natyrin e virusve që sa ma gjatë që të jenë në qarkullim, sa ma shumë të jenë në mesin e populatës, sa ma shumë të barten prej një personi të kë një person tjetër, të pësojnë edhe ndryshime genetike apo evolime biologike të tyre në raport me strukturën apo genomin e ti. Kjo është karakteristikë pëthuj se gjitha viruseve, por në mirë të veçante koronaviruseve dhe posaçërisht SARS-CoV-2-shit. Nëse ne e përcjellim SARS-CoV-2-shin nga fillimi, ky ka bën mutacione të ndryshme. Dhe gjithmonë këto mutacione në kuadër të SARS-CoV-2-shit kanë qenë mutacione më të vogla, më të mëdha, disa të pa ndonjë rëndësi të veçantë. Por ato që kanë qenë matë shprehuna dhe që janë karakterizuan nga ekspertet dhe nga OBSH-ja si ma të konsiderushme për mundësit e ndryshimet e vetive të tyre, kanë qenë pra tashma alfa, beta, gamma, delta, e kishim delta plusin kove të fundit, kanë qenë bile dhe disa mutacione pak, ma pak të rëndësishme, lambda, pas taj aj varianti mu. Mirë po kë varianti i fundit po konsiderohet si ma shqetsus. Dhe vërtet, organizata botënore e shëndetsis ka dhes dritat e kuqe në nivel global për shqetsimet e mundshme që mund të ndërlidhen me
variantin e rin. Pse, doktor, po konsiderohet më i rrezikshëm ky variant? Për shkak të mënyrës së përhapjes shumë atë shpejt sa variantet që kanë qenë deri më tani, apo për shkak të simptomave ndoshta më të rënda që mund t'i ketë pacienti nëse infektohet me variantin Omicron? Gjithmonë kur ndodhen këto ndryshime në strukturën gjenetike të një virusi, duhet pas parasysh që të fokusohen në disa ndryshime që mund të rezultojnë apo të reflektojnë raport me pandeminë në fjalë. Dhe këto ndryshime janë në radhë parë patogeniteti i virusit. Do të thotë aftësia e tij për me u transmetuar prej një personi në një person tjetër. Pastaj virulenca, respektivisht ato ndryshime gjenetike sa e bojnë virusin ma agresiv, ma virulent, në raport me manifestimet klinike të tia, apo me rëndesin e smundjes, dhe sa këto ndryshime do të reflektojnë në përgjigjen ndaj imunitetit post-vaksinat. Në këtë drejtim, Omicron, i cili nga Afrika e Jugut, për herë të parë u raportu si variant shqetësues para OBSH-s me 24 pranëtor. Bile ka dhënë se mostra e parë është marrë dhe nga i cili është izoluar ky shtam veç në nënën dorë. Është po konsiderohet pra shqetësues për faktin se ka pasu ndryshime gjenetike shumë më të mëdha në raport me ato të mëparshme. Mendohet se ky ndryshimet e këti virusi konsistojnë në një proteinin gjembore apo spike proteinin, e cila protein është përgjegjëse për depërtimin e virusit në qelizën e infektuar. Kjo imunizon pra virusit që të depërtojnë në qelizën e një personit të infektuar. Mendohet se janë rreth 30 sekvenca të ndryshme gjenetike të cilët janë vërejtë në këtë shtam, që për me bo një krasim, kjo është dy fishi i ndryshimeve në raport me shtamin Delta, i cili e laj ka qenë një shtam i cili ka paracit dhe ende po paracet një problem serios pra në vendet të ndryshme të botës, po gati në gjithë botën thujse, në raport me manifestimet e tia klinike për hapjet e tia klinike. Këto ndryshime gjenetike, apo këto sekvencat e virusit, janë disa sekvencat të cilat janë vrejt edhe në shtamet e ma pashme, në shtamin delta, disa prej tyre edhe në atë shtamin beta, por ka edhe ndryshime të reja, efektet e të cilave në raport me përhapjen, manifestimet klinike dhe qëndrushmërinë ndaj imunitetit pas vaksinal mbetet të shihin. Dhe ky ndryshim i madh në virusin natyrisht që ngresh shqetësim për gjithë botën, për gjithë ekspertët, për gjithë shkencëtarët, me qenë se mund të rezultoj me efektet të cilat tash për tash, edhe pse jo krejtë të njura, mund të rezultojnë me një ashpërsim në manifestimet klinike apo në sjellet e virusit në raport me përhapjen apo manifestimet klinike të tija. Do të flasim pak më vonë për vaksinimin, se sa e lufton këtë variantin Omicron, por për shikuesit që ta kenë të qartë, nëse infektohen me variantin Omicron, çfarë simptoma mund të kenë aktualisht, çka dihet deri më tani prej si mund të di një qytetar që mund të ketë virusin Omicron, a di në ndë simptomat konkrete, apo, si që thatë, përshkak të mutacioneve dhe atyre që i shpjeguat, ndë nuk di ndë shta saksisht se qëfar simptoma mund të ketë kjo variant? Ky ka fillu veç ma në ashtën johën të prek disa vendet botës, mjaft vende edhe të bashkësisë evropiane, dje për shemëll ishte rasti prekjes edhe në Zvicër të një fëmiu
të moshës shkollore, moshës mesme, 19 vjeqare, pastaj në shtetet e bashkume po ashtu një rast. Dhe, por me gjitha te, nuk ka ndonjë përhapje masive, aktualisht. Dhe ne këti, tani për tani, ne mund të sqarojmë atë që ka dim për këtë virusin. Në raport me përhapjen e ti, mendohet që kjo është majtë transmitushëm, ma letë i përhapjen, ma letë i bartën prej një personit e tjetëri, edhe sësa vetë delta. Që ka qenë po transmitohet për mes mënyrave të njëjtë, asikur se variante transmitimi tjera. Është i njëjtë, por ma i letë. Ma letë prapë, diku bile si pas danëve të fundit 1.3% ma shumë sësa delta, dhe duke marë parasysh që edhe delta ka qenë shumë virus kontagjios që letë transmitohet, këto bën një virus pra që mund, shumë shpejt mund të zbërthen me prekin të një numri të madhë të personave të kontaktit, apo në rrethet dhe ambientet në të cilat të shfaqet. Sa i përket manifestimeve, dhe kjo është brengose, pra mënyra mjaftë shqetësuese, mënyra mundësia, potencialet ti për të përhap shpejt prej një personi në person tjetër. Sa i përket manifestimeve klinike të tje, me gjitha të kjo është një moment ma relaksus, për faktin se deri me tash, sidomos nëse ju referohemi pra danave nga Afrika Jugit, po dhe vendeve tjera në bashkësisë evropiane që kanë pas rastet e para me këtë virus, manifestimet klinike janë të lehta. Kryesisht spaku deri tash ky është tregu një virus jo me virulencë të lartë, jo shumë agresiv, dhe manifestimet klinike të tija kryesisht konsistojnë në lodhje të theksura, dhimbje trupore, dhimbje koke, grithje fyti, eventualisht kolë e rallë. Këto janë manifestimet klinike të smundjes. Që pak është lajmë i mirë. Është lajmë optimist në raport me te. Spaku në bazë të asaj që ka tregu deri me tani, dhe në këtë drejtim, në aspektin klinik, nuk e bën dëni virus me rëndësi të veçantë. Zakonisht format e tilla të smundjes janë format leta, gjikuar si pas klinicizme, të cilat nuk ka nevoj edhe për ndonjë trajtim të veçantë spitalor, format të cilat mund të trajtohen edhe në mënyrë të ambulantore. Dhe kjo është një lehtësim se kërcënimet e këtij virusi për forma të rënda, të cilat do të kërkonin spitalizime urgjente, trajtimin në repartin e kujdesit intenziv, ngulfatje të sistemit shëndetësor, janë pra tash për tash të pakta, si do qoftë ne duhet të presim për ajo që ka bon ende ma situatën pak ma problematike, ma shqetësuese, se ende nuk ditet se qësh do të cilët në ditet e ashme. Por në aspektin klinik, ky virus, pra deri me tash nuk paraqet ndo një rëndësi të madhe klinike. Por të besojt se ka rëndësi edhe imuniteti pacientit së mundi tjera për cilë se besoj? Gjithësësi, imuniteti i pacientit, smundit tjera shoqëruese, janë pra parametra klinik të cilët të favorshëm ose të disfavorshëm në çdo përballje me virus dhe në këtë rast edhe me Omikron. Mirë po, ajo pak që ka bënë situatën më shqetësuese, është fakti se reflektimit e këti virusi në raport me imunitetin post-vaksinal. Vërtet, mund personalisht duke për cilë pra, sikur se edhe gjithë profesionistë të tjerë, SARS-CoV-2-shin që nga fillimi i ti, gjithmonë ka qenë brengë e imja dhe besoje se cilit se mundësia që e ndryshimeve evolutive të mëdhaja, sa që ta kryonin një shmangje nga imuniteti post-vaksinal. Ditët e para, kjo ishte problemi më shqetësues në raport me Omikron.
dhe nëse ju referohemi danave edhe të shkencëtarve të cilët janë të ndërlidhur direkt me krijimin e vaksinave, kjo ka qenë brenga më e madhe. Për shembull nga Moderna, pra përfaqësuesit e firmës Moderne, që në ditët e para kanë pas një shqetësim dhe besoj ende mbajnë për mundësinë e këti virusi që të shmanget imunitetit post-vaksinal. Do thotë që të kë mundësin potenciale që kë virus mund të paracet në ullin e efikasitetit e vaksinave. Si do qoftë, si do mos ditëve të fundit, jënë lajme të mira me qenë se shkencëtarët e firmes Pfizer, po edhe nga Universiteti i Oxfordit të cilët e kanë prodhu vaksinën AstraZeneca, japin rekomandime dhe janë duke bon hulumtime, por japin spaku deri tash rekomandime shpresdhanse se ky virus mund të ulë efikasitetin ndoshta në shkallë të caktuar të imunitetit post-vaksinal, por në asnjë mënyrë që ta shmon nga te. Dhe bile ditëve të fundit, për shembull përfaqësuesit e kompanisë Pfizerit dhe Biotekut japin lajme shumë optimiste se kjo vaksina aktuale mbron mbi 90% edhe për variantin Omikron. Kjo është shumë domethënëse, kjo është shumë shpresdhënëse, po ashtu edhe AstraZeneca. Dhe këto janë optimiste, sidomos për vendin tonë, mendoj, për faktin se ne i kemi bashkë me Pfizer dhe AstraZeneca, të cilat janë premtuese ende në luftimin edhe të këti shtami. Si do qoftë, shkencëtarët e kompanive të tila dhe të tjerë, dhe nga organizata botënore e shëndetësisë, janë fazën e hulumtimeve. Ata kanë marë antitruptat nga e personet e vaksinu. Në kushte laboratorike janë duke i balafaquar me shtamin e ri Omikron, por referojnë që na duhen një edhe dy javë spaku që ne dalim me rezultatet matë sakta për sjelljen e këti virusi në raport me imunitetin post-vaksinal. Personalisht, mendoj se në variantin ma ekstrem, ma të keq, ky virus mundet ta ullë ndoshta efikasitetin e imunitetit post-vaksinal, por në asnjë mënyrë, spaku mendoj une, duke bazuar në disa principe të infektologjisë, kështu nëse mund të thamë, që mund të shmanget këti imunitet. Si do qoftë, Evropa është e alarmume për këtë shtam, unë besoj me të drejtë, dhe ndoshta gjitha vendet, sot në balafaqim e sipër me pandemin, krijojnë përvoja. Asnjëherë nuk është e përkryjë me çdo gjë, qoftë edhe nivellet më të larta, por mësimin nga gabimet paraprake, ajo është mësim i mirë, është përvojë e mirë dhe gjithmonë duhet me shfrytëzu përvojat më të mira. Unë mendoj se vendet evropiane sot veç janë në nivel të ashpër të përballjes së tyre me virusin Delta, pastaj me Delta Plus, dhe edhe një balafaqim me një shtam që potencialisht është shumë i transmitushëm, do të sjellte probleme të mëdhaja të sistemeve shëndetësore, deri në masa kërcënuesit e tyre. Prandaj, unë besoj me të drejtë, kanë filluar reagimet shumë tash pra me kohë, një që ky virus, apo ky lojti, ky variant, të parandalohet në mundësin e përhapjes ti. Po, doktor, derisa po flasim që Evropa është në alarm nga ky variant i virusit, ne në Kosovë kemi shumë pak raste aktualisht. A mund të jetë kjo ndoshta vetëm për shkak të masave që janë ndërmarrë, apo mund të jetë që edhe qytetarët tanë kanë krijuar imunitet ndoshta nga vaksina, por edhe nga
Covidi që e kanë kaluar, sepse apo si shpjegohet kjo kur edhe vendet e rajonit kanë aktualisht qindra raste në këto momente kur po flasim. Ne jemi një vendi ynë, pra Kosova, jemi një mrekulli befasuse aktualisht në raport me Covidin. Ne kemi numrin pra më të ulët rasteve, është numër pra minimumi një shifror, ditë të tëra me pashtu edhe me vdekshperin minimale, që nuk e kanë edhe vendet më të afërta që në rrethojnë tuk e fillu prej Macedonisë, Shqipërisë, jo, sepse aty ka raste ende me qindra infektime në ditë. Aty ka raste me gjithate më të ashpër. Arsyt e këtim, e kësaj situate epidemiologjike shumë të voliqme, unë besoj se duhet kërkun faktin se ne në mujtë në gushtin dhe shtatorin e kalum e kishim një val shumë të ashpër të pandemis. Forma të randa, unë mendoj që ajo ka qenë vala ma e ashpër. Dhe virusi Delta, nëse ju referohem, dhona u të para, edhe ju referohem kësi një virus jo me... jo shumë agresiv, me forma jo shumë të randa së mundis. Si dhe qoftë të këne, ka qenë një valë shumë agresive, me forma të randa dhe fatkesisht edhe me vdekshmërit e lartë. Nëse i përcjellim valët që po i quim tash të epidemis edhe të këne, edhe në vende tjera, është duket në natyren e viruseve që pas një vale agresive të pasësohet një periud qëtësien. Ndoshta kjo është një evoluim natyror kështu i virusit. Një fakt tjetër është se ne mendoj se vaksinimin e kemi fillu me vonesë në raport me vendet e tjera. Dhe mendoj se të na vaksinimi masiv është bojë, sidomos gjatë në nivel vendi, është bojë gjatë mujtë korikë. Gjatë asaj fazës kur gjithu alarmua... Naturisht, kur alarmua, filloja e paniku, se në fillim e mërshin me relaksim këtë punë, dhe atëherë është bo vaksinimi masiv, pra. Dhe nëse e logaritim, pra, periudhen post-vaksinale, ne jemi mendoj në atë pikun e imunitetit post-vaksinal në masën matë madhe të populatës. Do tëtë kemi një mbrojtje post-vaksinale shumë adekvate në pjesën më të madhe të populatës se vaksinum. Me qenë se na është njërë, pëse imuniteti post-vaksinal fillon të bje gradulesht, në gjeshën dhe ridiko edhe mate natyror, dhe brenda 6 muive, zakonisht ai bjen në nivellet e mbrojtjes adekvate. Dhe kjo, unë mendoj se ne jemi në atë fazën kërë kemi të mirë imunitetin post-vaksinal në nivel vendi. Dhe një fakt tjetër që absolut nuk gudzon të mohot, është fakti se ne kemi marë vakcinat të cilat, diri me tani, ma të sigurta, ma efikase që jënë të regu sot në nivel global. Pjesa ma madhe e njerëzve tonë jënë të vaksinuar me Pfizer dhe AstraZeneca, të cilat jënë vaksinat ma efektive. Për ndryshim, vendet e regionit, besoj që kanë pas jënë vaksinuar edhe me dozat, edhe me vaksina tjera, efikasiteti i të cilave në raport me këto dy vaksina ka qenë ma i ullet. Natyrisht, unë mendoj që një pjesë e populatës edhe pse nuk është e vaksinume, sidomos mendoj e moshave të reja, gjatë vale se fundit e kanë kalu së mundin qoftë me forma manifeste ose jo manifeste. Këtu është edhe një përparësi se ne kemi një populat të re, në raport me vendet tjera, dhe zakonishtu moshat të reja kanë kalu së mundin me forma matë leta, me trajtime ambulantore, ose ndoshta edhe asimptomatike, por që kanë një imunitet
natyror apo biologjik në raport me virus. Doktor, që ka po më intereson, besoj edhe shikuzve ju intereson, kur po flasim për vaksinat, aktualisht shumica prej nesh i kemi marrë dy dozat e vaksinave. Ndoshta ka persona që kanë marrë ende një dozë, ka edhe persona që nuk janë vaksinuare, që vazhdimisht po bëhet thirrje që të vaksinohen, por ajo çfarë më së shumti ndoshta edhe kur komunikoj me qytetarë ndryshëm ju intereson është fakti se nëse tani flitet për dozën e tretë, a do të ndalen ndonjëherë këto dozat apo mund të shkojmë doza 4, doza 5, a mund ta shpjegojmë këtë se si do të ndodhë, do thotë, a do t'i hub efekti pastaj edhe dozës së tretë pas një kohe ose ndoshta jo që t'i hub krejtësisht, por që t'i zvoglohet efekti, a do të ndalet ndonjëherë ky proces i vaksinimit, sa i takon kësaj, sikur se jemi mësuar që ta kemi kalendarin e rregullt të vaksinimit në Kosovë, për shembull në moshë 3 e merr një dozë, dozën e dytë përforcuese, por pastaj më nuk merr doza për frodh, për kollën e keqe, për difterin, për smundje të ndryshme. Apo nuk ka ende dhëna ndoshta për këtë. Shqiptarët, dozat e vaksinimit janë përcaktuar në raport me zhvillimet evolutive të virusit. Virusi i morbilit azom është virusi cili nuk pëson ndryshime evolutive. Pra ne edhe vaksina mbetet konstante një dozë, dy, kur përsëritin ato. Ndërsa kjo është e veçanta e SARS-CoV-2-shit. Aftësia për të ndryshu strukturën gjenetike të ti. Dhe imuniteti post-vaksinal është imunitet jo afatgjatë, zakonisht zbehet pas 6 muajve, ose ullet në nivellet mbrojtëse të ti. Dhe kjo e indikon situatën që të miret edhe doza përforcuese. Qoftë ajo doze 3, të azom ose doze 4, dozat përforcuese të azom të na në pritshmeri është doza e 3, është një dozë e cila nuk bën asgjë më shumë, vetëm e përforcon një imunitet, i cili ka fillu ndoshta me ullë në nivellet e mbrojtjes efikaset e ti, kur e merë edhe një dozë, a i përsërin ngritet në nivellet e mbrojtjes. Por, une që ka e shosje shqetsu, se unë besoj nuk ka nevoj më shqetsu këte për qytetarët. Problemi edhe i vaksinimit është një problemi veçanë në nivel global, për në njët veçanë dhe të këtë një. Ajo që ka qenë gjithmonë brengë dhe shqetsu se të këtë qytetarët tonë dhe të gjithë qytetarët e botës, ka qenë a duhet e miret vaksina, apo nuk duhet e miret vaksina. Unë mendoj që gabimi maj madhë, lëshimi i pa arsyshem, i pa justifikushem, është most vaksinimi. Dhe ne, pa ju referue përvojave tjera, ne mund të shërbehemi në raport me vaksinimin vetëm me përvojat tona vendore. Ka pas njerëz, sidomos në vende evropiane dhe në vende tjera ma shumë, se sa edhe të na, që kanë qenë për kraste të rejve kunder të vaksinimin. Si profesionistë, i smundjeve infektive. Nuk mund të ndërlidhi asë një teori konspirative me efektet e vaksinës. Po që se do të mojësha me ndërlidhë, kisha me thonë shumë pa kur farë hezitimesh, por edhe përvoja jonë në kam su se efektet e mos të vaksinimit jonë shumë të damshme dhe shpesh herë kërcënuese për atyne të cilët nuk e kanë marrë vaksinimin. Nëse ju referohemi njerëzve të cilët kanë qenë shumë kundër vaksinimit, shpesh herë me ato teori konspirative nga matë ndryshme që vetëm zdi cilat mendje kanë mund me i plasu dhe me i reflektu para qytetarëve. Po shenjë, unë mendoj se kohëve të fundit kanë janë tregu teori të paqëndrushme, jo reale, dhe teori të gabushme, dhe jo qëllim njëra. Kanë fillu më eliminu, me qenë se sot qytetarë toni kanë përvojat para prake, dhe se cili ka përvojat rrëdhë vaksinimit.
të rritë e ndërlidhura me komplikimet e mundshme, ndonjëherë vdekje pruse, afat shkurte, afat gjata, jënë të rgu të paqëndrushme. Se cili qytetari joni, sot duke eliminu ato reakcionet e pritshme që mund të ketë se cila vaksin, nuk mund të ndërlidhë ndonjë efekt post-vaksinal. Dhe ne, edhe njëherë do të përmendi, në Kosovë, në spaku, në klinikën infektive, nuk kemi pas asë një rast prej kur ka fillu vaksinimi me efekte serioze post-vaksinale. Ndërsa, kemi pas forma shumë të randa të smundis, forma kritike dhe vdekje të shkaktuara nga personat të cilët nuk janë vaksinu. Kove të fundit, po shohën këtë situatë qëtë, edhe qytetarët tonë kanë fillu që të ulin interesimin për vaksinim. Mendoj që është një lëshim i cili do të në kushtoj ma vonë shumë. Me qenë se ne jemi, nuk mund të jemi preashtimi mrekullueshëm në raport me Covidin, sidomos me shtamin Omikron. Nëse ne sot se kemi në mesin tonë, unë mendoj se është çështje kohë, kur edhe ne mund të kemi në mesin tonë. Anda ju pyta, doktor, sepse një farforme gazetarët, ndoshta janë ai zëri i qytetarëve, ato çfarë ju interesojnë qytetarët, ju pyesim ne, sepse jo se cilë qytetar ka mundësi që t'i bëj pyetje një infektologu ose një eksperti tjetër shëndetësor. Por, kur po flasim, tani e përmendit edhe njëherë variantin Omikron, dua vetëm edhe këtë t'a di, nëse laboratoret tona, instituti jonë, i KSHP, ndonë se e një infektolog, por besoj keni rastis dhe mund të adini këtë, a mund të identifikohet këj variant të këni, apo duhet të dërgohen jashtë vendit analizat, mostrat për të identifikuar variantin Omikron? Ne, unë sot bisedova bile me kolegë nga Instituti Mikrobiologjisë, ne identifikimin e SARS-CoV-2-shit mund të bëjmë laboratorit tona me testin e PCR-it. Sigurisht, variantin Omikron. Dhe ndryshime, dhe disa ndryshime që mund të jenë përjashtim i shtamit original. Por shtamin Omikron nuk mund të identifikojnë këtu, por Instituti i Mikrobiologjisë në kuadrin e IKSHP-s, në njërë permanente, mostrat tona kanë një maraveshje bashkëpunimi me Gjermanin, i qënë njërë të regullt, mostrat të cilat teknia rezultojnë pozitive për SARS-CoV-2, për të testuar edhe në shtamet eventuale, konkretisht në rastin konkret për shtamin Omikron. Ne nuk e bojmë ende sekvencionimin e virusit, me cilin kryohet mundësia e identifikimit edhe shtamit aktual, por me qenë se kjo është një, nuk e kanë gjitha vendet e botës luksin të bëjnë këte, kërkon laboratore shumë të nivellit lartë, një infrastrukturë për cilëse shumë të lartë, por këto dërgohen pra një mënyrë sistemike në Gjermani dhe besoj që atje testohen dhe atje mund të identifikohen pa hezitim. Po, për aktualisht jemi të sigurët se në Kosovë nuk ka variant Omikron? Aktualisht, ne në bazë të mostrave... Asë nuk janë dërguar mostra për verifikim? Jo, dërgohen. Po them, në njërë javore, në njërë sistemike, në njërë të regullt, mostrat në gjdo javë, ato mostrat që rezultojnë pozitive, jo se cili pacient që bon testin PCR dërgohet në Gjermani, por ata pacient që testohen dhe rezultojnë pozitive me testin e PCR-it, ato mostrat dërgohen për ndarin, shka për djedhën e virusit dhe me pa strukturën në gjekën. Aktualisht nuk kanë Kosovë variant. Aktualisht nuk kemi rast të konfirmum. Të konfirmuar? Jo. Mirë. Doktor, sepse jemi në fund, vetëm edhe një pyetje të fundit, sepse këture ditve po e shohim
në ka rastisë edhe vetvetiu, por edhe nga fëmijët në shkollë, për shembull, ka shumë edhe fëmijë të cilët kanë simptoma, janë të infektuar me një virus, kemi parë edhe në mesin e qytetarëve, të kolegëve që po ankohen nga një virus, por a ka informata për çfarë virusi po bëhet fjalë, sepse në teste kanë rezultuar negativ të paktën me ato që neve na ka rastisur që të flasim. Këtë vitë, ne kemi në qarkullim, jo, në përmasa spako aktualisht qëtësuse, por është edhe virusi influencës. Ne kemi disa rastet e konfirmume, pra me virusin e influencës A, me virusin e gripit, dhe në këtë kohë dimri, pra mujve të ftoft, ka mjaft virus tjerë respirator të cilet mund të manifestohen, sidomos në fasën fillestare, me manifestime klinike të për afërta me SARS-CoV-2-shin, pra me jetë e temperaturë, por ne nuk kemi raste pra të konfirmume vetëm me influencë dhe jo me ndonjë shtamë tjetër. Nuk ka vend për shqetësim, pra? Nune nuk mendoj që ne nuk ka vend as për shqetësim të teprumë, po as për relaksim të teprumë, për panik jo se jo, por ne duhet me gjitha te mos të neglizhojmë situatën, mos të jemi ignorant ndaj situatës të krijume në gjitha vendet e botës. Është mirë që këtë pozicion situatë epidemiologike të arrunjë, ne të kontribuojmë gjithë prej qytetarëve deri në nivellet më të larta shëndetësore që të arrunjë këtë situatë epidemiologike. Dhe këtë situatë epidemiologike e arrunjë duke qenë ma suqent, ma vigilent dhe duke bo ato përpjekit për andaluset të nevojshme që besoj nuk janë tash pra spaku tash për tash tek ne. Dhe ajo, ma do me thanë se në raport edhe me përbalin e skenareve ma të ashpra me Omikron apo cilin do shtam të SARS-CoV-2-shit, është vaksinimi. Edhe një herë po ju bëj thirrje qytetarëve. Nuk ka asnjë teori konspirative reale e ndërlidhur me vaksinimin. Përpas atyne efekteve, një dhimbje fizike, lehtë, një temperaturë lehtë, një lodhje, një plokështi, që nuk janë kur gjë shqetësuese, por vaksinat janë sot arma më e mirë, më efikase në përballjen me COVID-19. Dhe kishte me qenë vërtet lëshim i pajustifikueshëm nëse qytetarët tonë tani ta bojnë vaksinimin, njërë që të mundën me marë kudo, kanë vaksinat ma efikase që sot i njef bota. Dhe me bojnë një relaksusi. Dhe edhe njëherë për ja kujtoj, si të mos nëse qytetarë që nuk kanë marë asë një dozë. Imuniteti post-vaksinal i pëllot, kryohet tek dikum bas 6 javë nga marja e dozës e parme, që se ndohet doza 2 dhe dikum 1 javë apo 2 bas dozës e 2. Dhe mos të shfrizojnë këtë situatë relaksi, që të fillojnë me vaksinim, ata që e njërë që se nëse kryohet një situatë eventualisht e përbalës e ashpër marja dozës parë nuk sigurën imunitet, ata që i kanë marë dy doza, mos të kjenë kur farë shqecimi. Unë mendoj se dhe tori është koha kur ne optimale për marën asaj dozës përforcuse. Unë besoj se se cili qytetar do të kalon ma let me dozën e tretë, se sa edhe me dozën e dytë, dhe kështu ne do të jemi besoj shumë të përgaditun edhe për skenaret ma të ashpra të mundshme me përbalin, urojmë që mos tjenë, por me gjithate, po thome dhe njerë, me gjithate në gudzojmë që ne ta neglizhojmë situatën epidemiologike. Se cili. Doktor, unë ju falendroj shumë që ishit sot në studion tonë. Faleminderit shumë atër të nderuar shikues, si që tha edhe infektologu, se cilit i respektoj masat, vaksinimi është arma më e fortë kundër COVID-19. Me kaq për përmbyllimin e marrëshin për sot, miru pafshim.